Jo vetëm detyrim, por është angazhim i çdo lojtari, i çdo pjesëtari të skuadrës që ndeshjen e radhës me flamurtarin ta vlerësojmë si një ndeshje, një nga ndeshjet më decisive të kësaj periudhe. Aq më tepër që është një kundërshtar direkt që ka të bëjë me renditjen në tabelën e klasifikimit. Kemi synuar gjithkohës që të mbajmë distancë midis kësaj skuadre. Shpresoj se dhe mendoj që është dita e dur për ne që këtë distancë mundësojmë apo të kemi mundësinë për ta thelluar, për të mbajtur sa më tepër larg dhe për të menduar që të rrisim shkallën e renditjes dhe pikët në raport me vendin e tretë, që është Korça, tretë në fund gjithmonë, që është Korça dhe edhe Shkodra. Ju shqetësonë në një faktor diçka para kësaj ndeshje? Absolutisht jo. Kemi punuar gjatë gjithë javës, edhe pse ka qenë çike e sforcuar java me ndeshjen e kupës. Mendoj që skuadra është në gjendje të mirë. Lojtarët kanë shprehur gatishmërinë. Kemi krijuar një konkurrencë në grup dhe ndoshta mund të ketë disa oscilacione të vogla në aspektin e konkurrencës, sepse të gjithë lojtarët janë pothuajse në të njëjtin nivel. Konkurrenca këtë ka si element kryesor që normalisht të krijojë një mundësi më të mirë për çdo lojtar, duke u ndjerë gjithmonë në efektin e konkurrencës. Pra, konkurrenca do të sjellë zhvillim. Këtë kam synuar, kemi synuar që në fillim të sezonit dhe mendoj se ka ardhur momenti që të gjithë lojtarët të ndihen të barabartë dhe do të aktivizohen gjithë ata lojtarë që ndoshta për momentin kanë gëzuar një formë më të mirë sportive, sepse është ndeshja e tillë që normalisht nuk na lejohet që të bëjmë asnjë hap fallse. Besoj se lojtarët do t'ja kanë të ndjetojnë në Superligën profesionale në këtë situatë vështirë. Tani, për të mbijetuar, unë kam ato opsionet e mia dhe mendoj gjithmonë që mbijetesa do të jetë e kushtëzuar. Por, po të shohim matematikisht, është çike e vështirë. Normalisht, ne do t'i bëjmë, siç kemi thonë gjithkohës, do t'i bëjmë dysmetin, do t'i japim çka kemi ne në fushë, nuk do të tolerojmë asken, dhe do të bëjmë më të mirën për të treguar apo për të rritur nivelin e skuadrës, nivelin e lojtarëve, dhe për të menduar që edhe pse në qoftë se nuk do ndodhë të ndrimi në mbijetesa, për që ndimin kategori, normalisht çdo sezon që do të vijë do të ketë një mundësi më të mirë që këti grupi që ne kemi sportistash të rinj dhe cilësoj që janë të rinj të talentuar, që ka nevojë për mbështetje. Mendoj se lojtarët në vazhdimësinë e tyre, pra në periudhën e durë për të stërvitur, pra çdo element do kohën e vetë, pra çdo gjë, çdo filozofi apo çdo strategji do kohën e vetë, dhe duke i mshuar strategjisë, mendoj që niveli në skuadrë do të rritet shumë herë më shumë, sepse çdo gjë do kohën e vetë. Shumë e drejtë, normalisht nuk kemi shënuar aq sa duhet, edhe pse raste kemi pasur në episode të ndryshme apo në ndeshje të veçanta. Më tepër jemi përqendruar në fazën mbrojtëse për të krijuar një garanci mbrapa dhe pastaj në çdo moment kemi mundësi edhe të shënojmë apo të gjejmë një hapësirë për të shënuar. Duke patur parasysh që në gjithë këtë periudhë kemi pasur ekipe shumë të forta, që normalisht ne pretenduam gjithmonë që të luajmë më të tërhequr, sepse skuadra që ka cilësi pa diskutim do mbrojtje të mirë. Tani që ka ardhur koha që këto ndeshje kanë kaluar, janë disi të lehta, më të lehta se sa të tjerat, por gjithsesi vëmendja duhet të jetë shumë më e madhe se sa në ato skuadra që kanë cilësi, sepse kur luan kundra Partizanit, Tiranës apo Kusit, vetë lojtarët janë më tepër vigjilent, më tepër kushtuar, sepse mendojnë që po luajnë me skuadra cilësore. Në momenti që vjen një skuadër ndoshta e barabartë ose në nivelin tënd, pa diskutim që vigjilenca dhe gatishmëria do të jenë shumë më të mëdha ose do të jenë të barabarta me ndeshjen që ne kemi kaluar me ekipet e forta. Pra nuk është 3 pikë,
janë 6 pikë për skuadrën, nëse ajo do të fitojë. Pa diskutim pra që ka një vlerë shumë të madhe kjo ndeshje. E kam vlerësuar dhe e vlerësoj si një ndeshje vendimtare për ecurinë e skuadrës. I kam folur edhe me lojtarët që ky është momenti i dur për të treguar diçka, për të hequr mënyrën çdo element që ata i ka penguar dhe për të treguar veten sepse ky është momenti më i dur për gjithë lojtarët, për gjithë trupin dhe për gjithë njerëzit që investojnë dhe punojnë për këtë klub. Edhe mbi të gjitha për tifozët, sepse këtu do shohim vlerën e vërtet të skuadrës. Gjithmonë duke patur që është një tip i barabartë dhe ndoshta këtu do shohë edhe ecuria.